Rikthehemi sërish në studio, vjojmë të qëndrojmë së bashku drejt për drejt në MCN Informacion, do të flasim në këtë pjesë të dytë për pronat. Vetëm pak ditë më parë, Ministri i Drejtësisë tha se mbi 13.000 familje do të përfitojnë kompensim financiar nga Agjencia e Trajtimit Pronave. Ndërkohë, Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se shteti shqiptar ka shlyer pjesën e mbetur për 30% të kompensimit ndaj ish-pronarëve. Por në fakt si paraqitet në të vërtet situata e zbatimit ligjit për kthimin dhe kompensimin e pronave, cilat janë sot problematikat me cilat përballen ish-pronarët, sa është numri dosjeve në gjykata dhe cilat janë edhe zgjidhjet ligjore për këto problematika. Do të diskutojmë të gjitha këto me mua në studio, është bashkuar zoti Mërshid Vorpsi, kreu shoqatës Pronësi me Drejtësi. Zoti Vorpsi, ju përshëndes, faleminderit në ecim. Gjithashtu në bisedë është edhe Drita Avdyli, kryetare e Dhomës Kombëtare të Ndërmjetësimit. Zonja Drita, ju përshëndes. Faleminderit. Faleminderit për ftesën dhe për këtë temë interesante dhe shumë të prekshme për qytetarët. Edhe shumë delikate në fakt për cilën shqiptarët flasin shumë. Ka 35 vite që është akoma e pazgjedhur. E drejtë. Zoti Vorpsi, ju keni një eksperiencë të gjatë në ndjekjen e këtyre problematikave dhe çështjeve e pronësisë. Si do ta vlerësonit ju sot zbatimin e ligjit për kthimin dhe kompensimin e pronave? A mund thuhet se ky proces është përmbyllur? Unë do thojë që ky proces nuk ka filluar akoma. Pra është më e rëndë situata? Është shumë tepër problematike. Po për kuriozitet, domethënë vjet, po nga data 8 janar, patëm një deklarim të Ministrit të Drejtësisë për shlyerjen e fondit 30% për kompensimin e pronarëve nga legalizimi. Ata që tha kryeministri para ca kohësh, kjo është përmbyllur. Dhe sinqerisht që nuk arrit dot ta kuptoj këtë deklarim. Qoftë edhe këtë Ministrit të Drejtësisë tani, sepse më duket se kanë qenë dy procese tjera, pra deklarimi i kryeministrit kishte të bënte me shpronësimet për efekt legalizimit, ndërkohë që deklarimi i para ca kohësh, para ca ditëve, domethënë i Ministrit të Drejtësisë, kishte të bënte me procesin e kompensimit pronave. Pra janë dy procese të ndara, sidoqoftë. Nga një herë, po të kishin ndodhur këto deklarime para vitit të ri, do thënë erdhi babagjyshi vitit të ri me thesin. Me thesin. Po, si duket, me që e lanë kështu, është kthyer me thesin. Po mirë si qëndron e vërtet është kthyer me thesin bosh. Është kthyer me thesin bosh babagjyshi vitit të ri. Nuk ka asgjë për pronarët. I shpërndau dhuratat tash me datë 7, domethënë kujtohet që do bëjmë edhe këtë punë. Ndoshta, kjo ishte pak për humor, po situata nuk është e mirë. Domethënë, situata nuk është e mirë dhe është problematike në krahun tjetër. Ku është në këtë ju thatë ende nuk ka filluar? Po t'i referohemi shifrave, e kuptojmë pastaj se në çfarë pozicioni jemi. Për deklarimin që bëri domethënë kryeministri, mund të themi që nuk e kuptoj shifrën, sepse fondi ka qenë rreth 1.5 miliard lek. Të thuash 1.5 miliard lek janë fond pjesa 30% e vlerës pa shlyer, sepse ndoshta po bëj një parantezë, sa i takon procesit legalizimeve, dëmshpërblimit pronarëve për efekt legalizimit, asnjëri nuk e din sepse shteti ka ndarë që nga fillimi deri sot vetëm 70% vlerës. Ndërkohë që, po sipas vendimeve të qeverisë, kjo vlerë domethënë duhet të jepte 100%. Pra, tani, sipas asaj që ka ndarë shteti nga buxheti, është vetëm 70% e vlerës për të kthyer kompensimi. Po kjo shifër nuk është e vërtetë. Nuk duhet të jetë e vërtetë, sepse në qoftë se do pranojmë, që shteti ka dhënë deri sot për efekt legalizimit rreth 16 miliard lek, nga 41 miliard që duhet t'i jepte deri sot mbi bazën e vendimeve të Këshillit të Ministrave dala,
Atëherë themi që 16 miliard lek që ka pranuar agjensia me gojën e vetë që ka shpërndarë për efekt legalizimit për pronarët, janë 70% e shumës. 30% që i bjen janë 6,8 miliard lek. Ndërkohë që fondi për kompensimin nuk ka qenë më tepër se 1,5 miliard lek. Sepse gjithë skema e legalizimit, ndoshta po shpërqendrohemi pak, është një skemë deficitare që fut ujë. Sepse, sipas ligjit, të ardhurat për legalizimin duhet përballohen nga personat që janë në proces të legalizimit. Pra, përftuesit e atyre pronave të zëna. Ndërkohë që ato paguajnë me çmime preferenciale. Ndërkohë që pronarët duhet marrin vlerën e plotë. A e kupton? Sipas ligjit, ai përftuesi i tokës, që me kod civil ndosa për ta bërë pak më thjesht edhe për teleshikuesit. Pra një pronë që e ka vlerën X. Po. Duhet i kthejt 100%. Atëherë, zaptuesi i asaj prone, në vend që të përgjigjte për pushtim prone, me kod penal, më duket se është deri në 2 vjet masa e dënimit me burg, përkundërzi legalizohet. Po nuk mbaron këtu. Për një pronë që ka bërë 100 lek, po themi prot 100 lek për metër katror, e di sa paguan ai person? Paguan vetëm 50% shumës. Ndërkohë që për 50% që tjetër të mbetur, ai mund të paguaj me letra me vlerë 80% asaj shume. Pra, një pronë që bën 100 lek, ai nuk e paguan më tepër se 30 lek në proces legalizimi. Legalizim, e qartë. Ndërkohë që ku do gjej fondi, buxheti i shtetit, parat, për t'i dhënë atyre pronarëve që shfrytëzohen. Skema është deficitare. Edhe në hollësi më të jete ligjet. Atëherë, po e bëjmë më të saktë. Deri sot kanë dalë 82 vendimet të Këshillit të Ministrave për shfrytëzimin e pronarëve për efekt legalizimit. Me këto 82 vendime janë shfrytëzuar një sipërfaqe për rreth 424 hektarë tokë me një vlerë 41 miliard lek. Sipas ligjit të 2006 të legalizimeve, brenda 6 muajve nga data e daljes së vendimit të Këshillit të Ministrave, pronarët duhet marrin paratë. Sot, shteti nga 41 miliard lek, ka shpërndar vetëm 16 miliard lek. Dhe Ministri i Drejtësisë i asaj kohe, po vitin e kaluar, me datë 8 janar ka qenë, bëri këtë deklarim, që do shpërndajmë edhe 80% e fondit tjetër. Pyetja më e parë është, ku gjetën këto para? Ku gjetën këto para? Sepse të ardhura nga procesi i legalizimit nuk ka. Se kemi kohë mjaftueshëm se duhen parë. Jo, nuk e mbyllim, do t'i rikthehemi sërish. Në qoftë se don. Të them edhe 2 shifra tjera? Po. Kryeministri ka pranuar që janë legalizuar rreth 200.000 ndërtime. Apo jo, pa leje. Duke llogaritur parafërsisht një sipërfaqe toke për rreth 300 metra katror për çdo legalizim, megjithëse me ligj sot është 500 metra, i bën që të jenë legalizuar rreth 6.000 hektar tokë, nga këto, në qoftë se do pranojmë atë shifrën e famshme që ka sot e 20 vjet që është thënë që 30% atyre janë me tokë të ish pronarëve, sipërfaqja duhet i binde rreth 2.000 hektar për legalizimet. Sa vendimet Këshillit të Ministrave kanë dalë deri sot? 82. Ndërkohë që për ato 224 hektar, shuma ishte 41 miliard. Po për 200 hektar tjerë që pretendohet që kanë dalë lejet e legalizimit, për 2.000 hektarë tjera, sa para do duhen nesër?
Sa para do duhet nesër për Ti lëm ca shifra për më vonë, zoti Vopsi. Okej, më Zonja falni. Drita, problematikat me pronat janë të shumta, kompensimi, legalizimi, sfundmi kemi dhe shitje pronash. Pra, problematikat me pronat janë Transferim në të tërësi pronave, të shumta. Cilat janë ato më të shpeshtat, le të themi, konfliktet që edhe i çojnë qytetarët në dyert e gjykatave? Tani në vim të fjalës që tha dhe zoti Vopsi, përveç se konfliktin që kanë ish të përndjekurit ose ish pronarët me shtetin, pra me kthimin, me legalizimin, me kompensimin, konfliktet të tjera vjojnë më tepër në edhe tek qytetarët të cilët e kanë poseduar pronën, pra mund ta kenë marrë nga shpronësimi, nga legalizimi ose mund ta kenë blerë. Konflikti vjen dhe në transferimin, pra në kalimin e pronave të presit të dyta të tretë, ose dhe mbi vendosjet që mund ndodhi në mënyrë objektive ose subjektive tek ASHK-ja. Pra, problemi i pronave është jo vetëm këtë që na thot zoti Vopsi, por edhe lëvizjet që kanë bërë qytetarët për transferimin dhe për përdorimin apo për investimin e pronave të tyre. Kështu që unë i drejtohem qytetarëve, e tha dhe Ministri i Drejtësisë, për t'ju shmangur proceseve të gjata gjyqësore apo proceseve të gjata edhe me ATP-n ose me ASHK-n, sot qytetarët kanë në dorë një zgjidhje shumë të shpejtë që është ajo e ndërmjetësimit, që jo vetëm i çon qytetarët në një zgjidhje shumë të shpejtë, pra brenda nga 1 deri në 30 ditë, jo vetëm midis qytetarëve, pronarëve, midis trashëgimtarëve, por dhe midis ish të përndjekurve ose ish pronarëve me institucionet publike, me ndryshimet që ka bërë ligji i ndërmjetësimit. Pra ne ndërmjetësojmë jo vetëm midis dy bizneseve, midis dy qytetarëve, por dhe midis qytetarëve dhe institucioneve publike. Dhe një akt marrëveshje me ndërmjetësim është titull ekzekutiv, do të thotë është i barazvlefshëm si një kontratë notariale, bile s'është më lartë se ajo, është si një vendim i barazvlefshëm me vendimin e gjykatës dhe përveç kësaj, qytetarët e bëjnë atë, marrin vetë pjesë, pra jo si gjyqtari që i detyron ato me shumë dokumenta, po vetë qytetarët marrin pjesë në këtë proces të shpejtë, shumë konfidencial dhe ato që ti mund ta fitosh mas 10 vitesh pas një procesi gjatë gjyqësor në gjithë shkallët e gjyqësorit, e fiton nga 1 deri në 30 ditë, do të thotë që edhe nëse mund ta, sepse është një proces negocimi, edhe nëse mund të marrësh më pak, vetëm nga përdorimi i pronës, ti mund ta tejkalosh atë se sa vlera reale që mund të marrësh një pronë pas 15 vitesh, duke futur dhe këtu edhe procesin e amortizimit, apo procesin e zhvlerësimit, apo të rivlerësimit, si që ka dalë ligji i tanishëm. Pra është një procedurë shumë e shpejt, është një procedurë win-win, por rregullon dhe marrëdhëniet midis njerëzve. Biles ka arritur nga çështja e pronave, e mbivendosjave, apo e pretendimeve, ka arritur që kjo të arrijë deri në çështjet penale, pra të vriten jo vetëm kushurit apo brenda një familje, por edhe tek procesi i mbivendosjes, pra kemi pasojë dhe një vepër penale. Pra do të thotë që kemi humbje edhe njerëz dhe prona nuk shkon, pra nuk ndahet ashtu si duhet. Që le t'i referohemi kësaj alternative të thjeshtë, është shumë të shpejtë dhe sa është numri dosjeve? Është gati 300.000 dosje, të cilat nuk janë vetëm për çështjet e pronave, janë çështje familjare, janë marrëdhëniet e punës, janë çështje civile, janë dhe çështjet penale. Por ka një mbivendosje dhe është një alarm që jo vetëm sistemi i drejtësisë, qytetarët, por dhe ndihma që po bëjnë me projekte të ndryshme ndërkombëtare për një arritje të një zgjidhje shumë të shpejtë. Një prej këtyre është dhe ndërmjetësimi dhe arbitrazhi. Sa zgjat në të gjitha proceset e gjyqësorit një çështje për të shqyrtuar dhe për të shkuar deri në fund? Ka arritur që një çështje të shkojë mbi 17 vite. Do të thotë që përveç konfliktit që mund të ketë një vlerë X, i shtohet dhe vlera e shpenzimeve, dokumentave dhe avokate, plus dhe 17 vite në dyert të gjykatave. Kështu që çështja është tani në duart e qytetarëve për të zgjidhur një çështje shumë të shpejtë nëpërmjet ndërmjetësimit, sepse është një fjalë e urtë popullore, më mirë një vezë sot se sa një pul mot. Është kështu zoti Vopsi? Kështu që jo vetëm që ulim ngarkesën e gjyqësorit, por palët i çojmë ballë për ballë, japim një zgjidhje shumë të shpejtë,
pse jo ulim dhe korupcionin në sistemin e gjysori, sepse është një çështje, janë zgjidhje private, nuk janë më, pra bëjmë dhe rikthimin e besimit që ka humbur qytetarëve ndaj drejtësisë. Është çështje kohe, është një alternativë që na kanë ardhur nga shtetet europiane, sepse dhe ke ato ka një burokraci, kështu që le të çojmë, le të shkojmë le qasjes së shpejt dhe le drejt shkojmë edhe drejt përfundimit. Pra janë zgjidhjet shumë të shpejta, por janë dhe më pak të kushtueshme, sepse një ndërmjetës është për 2 palët dhe jo ashtu si kundër palët mund të marrin secili nga një avokat. Avokatët e tyre. Zoti Vorpsi, se i diskutuam edhe këto shifrat në fakt që Marca dhe ju thatë pra ato që deklaron ministri dhe kryeministri me këto që janë konkretisht në terren nuk kanë as pak lidhje me njëra tjetrën, apo jo? Po pse ndodhin këto? Për çfarë arsye? Për një arsye të thjeshtë fare. Do të thonë duhet pranoni një gjë, që shteti shqiptar është borxhliu më i keq. Është borxhliu më i keq. Dhe nuk besoj se shteti shqiptar mund pranoj rolin e ndërmjetësuesve në marrëdhëniet që pronarët kanë me shtetin shqiptar. Nuk e pranojnë? Po, patjetër. Të them edhe diçka. Po. Kur ju pyeta shparë se kush do jetë në panel, ju pyeta nëse do kishte ndonjë përfaqësues nga Agjencia e Trajtimit Pronës ose Ministria e Drejtësisë. Përgjigjen ju më dhatë. Ajo që dua të them, edhe ndoshta edhe ju më kuptoni drejt, është që në të gjitha panelet ku diskutohet çështja e pronave, mund të ketë njerëz nga më të ndryshmet, specialistë, profesionistë, po vetëm përfaqësues, qoftë Agjencisë Trajtimit Pronave, ose qoftë Ministrisë së Drejtësisë nuk ka. Nuk ka. Përpara se, më falë, ta vazhdoj këtë logjik, përpara se të hidhen të tilla shifra në publik, si që janë këto 2 deklarime që më thatë ju, unë besoj se ato duhet i thonë, jo vetëm publikut, po edhe pronarëve shqiptar, situatën reale në cilën ndodhet ky proces. Janë pranuar, dhe është një proces që vazhdon sot e kësaj dite që flasim ne, aplikime për legalizime për rreth 450.000 ndërtime, pa leje. Me 300 metra katror, sepse me ligj tash e kanë bërë deri në 500 metra katror, por sikur të llogarisë me 300 metra katror, diskutohet që do legalizohen një sipërfaqe toke që do hiqet nga gjitha fondet, qoftë nga toka bujqësore, qoftë të tjera, do kalojnë në tokë trull, prej 12.000 hektarësh. Llogaria është e thjeshtë, nëse do pranojmë 1/3 që është tokë e zënë nga ato që kanë personave të tretë, tokë e zënë në favor të personave të tretë, pra rreth 30%, se kaq kanë deklarim, atëherë kuptojmë që jemi përballë një shifre, 4.000 hektarë që do të legalizohen deri sot. Për 400 hektarë, fatura është 41 miliard. Po për 4.000 hektarë, sa do jetë? X. Pse atëherë, ligjvëndësi, kur thash që është borxhliu me keq shteti shqiptar, duhet nga një anë ka parashikuar me ligj që të ardhurat për shpërndësimet për efekt legalizimi do sigurohen nga të ardhurat që vijnë nga procesi i legalizimit, nga ana tjetër nga procesi i legalizimit atyre personave të cilët duhet kishin ikë në burg për zaptim toke, ja jep pronën me çmime favorizuese. Logjika është e thjeshtë. Pse? Sepse nëse është një palë që kënaqet, që janë ato që legalizohen, pala tjetër që vuan janë pronarët, jo vetëm pronarët e vjetër, se mund të jetë pronarë nga gjitha llojet në procesin e legalizimit. Pse duhet ta trajtosh këtë stres të shoqërisë në një formë të tillë? Pse duhet dalë që të thuash që fitore, unë realizova këtë gjë? Nuk është e vërtetë. Sepse fondi për kompensimin e pronarëve, për shirjen dhe legalizimin,
për këtë vit që flasim, është 3,5 miliard lek. 3,5 miliard lek. Edhe ke ky fond, dalin parat edhe për procesin e legalizimit. Pyetja është e thjeshtë. Agjencia e Trajtimit Pronave, ç'punë ka me procesin e pagesës parave me procesin e legalizimit? Çfarë punë ka? Kush është subjekti i interesuar që bën shpronësimin? Është Agjencia e Luiznit, Agjencia e Kadastrës sot. Po, e kadastër. Apo jo? Po pse kadastra duhet bëj punët, ndërsa kohë që parat duhet të japë Agjencia e Trajtimit Pronave, ç'lidhje ka? Arsyeja është një dhe e vetme, sepse ai fondi i kompensimit pronarëve shkon në këtë pjesë që thuhet edhe për kompensimin e atyre personave që janë në proces që përftues nga procesi i legalizimit, subjektet e shpronësuar nga legalizimi. Pra, legalizimi është një skemë e dështuar. Megjithatë, ligjvënësi shqiptar vazhdon ta mbajë atë në kohë, në këmbë. Me ligjin e parë të 2006-s, procesi i legalizimit, vetë deklarimeve për proces legalizimi, do të kishte mbaruar që në qershor të 2006-s. E di çka bërë ligjvënësi? Me vendim, me ligj, me ndryshime ligjore, gjatë gjithë kësaj periudhe, ka shtyr her pas here këtë proces të aplikimeve për vetë deklarime. Sot që flasim, me ligjin 2020, procesi i aplikimeve për legalizim vazhdon deri në 2028. Ndërkohë që, edhe këtë duhet ta përmend, kur vjen puna për pronat e shtetit, apo jo, shteti shqiptar të vend Tritoli. Ndërkohë që kur bëhet fjalë për zbatimin e pronave të pronarëve shqiptar, shteti shqiptar bën një zgjidhje tjetër. I përgdhel dhe ja jep tokën me çmime favorizuese. Pse duhet ndodhi kjo? Unë nuk di një vend të dytë në rrezullin toksor që të njohi ose të ketë aplikuar proces legalizimi. Mund të ketë sa të duash ndërtime pa leje në gjithë botën, qoftë edhe në Greqi. Po shteti grek asnjëherë nuk i ka legalizuar ndërtimet pa leje. I ka lënë aty. Por nuk i ka legalizuar. Pak, ja, se ju, shiko, më falë që po ndërpres, sepse ju e kërkoni gjithmonë zgjidhjen tek shteti. Pra, midis një personi që mund të jetë pronar, pra, ju jeni pronar, dhe unë po e japim thjesht që të na kuptojnë dhe qytetarët. Dhe unë kam, mos themi fjalën zaptim, po kam bërë një ndërtim pa leje në tokën tuaj, shumë bukur ju mundet t'i drejtojni një personi që quhet ndërmjetës, që zgjidh marrëdhënien midis, pra, ky person unë që kam zënë tokën mos paguaj për legalizim shtetit, po ne me një marrëveshje midis personi që ka zaptuar dhe pronarit të vërtet, të zgjidhet me një ndërmjetës, dhe kjo, dhe ka ligj, ka ligj, nëse nuk zbatohet ligji dhe nuk është e gjitha ish pronarët i drejtojnë shtetit dhe ecin, pra ky proces ecën si breshka, në kohë kur biznesi dhe çështja e pronave ecën shumë shpejt. Prandaj po them unë, nëse duhet t'i drejtohemi një ndërmjetësi, marrëdhënia lidhet midis ish pronarit, pra nëse ai është bërë pronar me dokumenta dhe këtij zaptuesit bëhet një akt marrëveshje e cila regjistrohet, pra lekët mos i shkojnë shtetit, por lidhet një marrëveshje midis zaptuesit dhe pronarit të vërtet që t'i shlyej këtë vlerë të lekut të tokës që ka zënë, mund ta shpronsoj ose mund ta japi këtë me njëherë nëse ka një gjendje financiare, por mund ta japi dhe këtë, po ama ti je në proces me personin, pra janë dy persona fizik, janë dy persona privat, dhe jo nëpërmjet shtetit, sepse shteti vjen dhe i jep kompensimin personit të tretë kur ka ai një planifikim favorizues. Zoti Borçi të kërkoj ndjesë, shkojmë në një hapësirë publicitare dhe e nisim po këtu. Po ndoshta do të kisha thënë diçka. Do ta themi. Do e themi. Po, do ta nisim këtu ku e lam. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.
Rikthehemi sërish në studio, do të vjojmë bisedën, po flasim për pronat, për kompensimet, për shpronësimet, legalizimet. Zoti Vorpsi, kishit një përgjigje për zonjën Drita? Jo, unë e kuptoj drejt, dhe më thonë. Logjika është paka shumë e thjeshtë. Ju jeni pronari, po e bëj këshu shembullin këshu, ju jeni pronari që do prisni që do të merë një 100 lek nga një tokë që e kam zënë unë. Edhe mua kam marrë lejen e legalizimit. Dhe do vinë ndërmjetësuesi do thotë këtë gjë. Ti do më thuash, do me japësh 100 lekshin? Unë do të them, që 100 lekshin do t'jap ty? Unë me ligj duhet paguaj 30 lek, pse do t'jap ty 100 lek? Çfarë do bërë ndërmjetësuesi? Këtë 30 lekshin, do t'a pranosh ti? Kjo është logjika. Duhet merresh 100 lek, si mas vendimit të Këshillit të Ministrave. Dakor, ky 100 lekshin i 35 vite. Erdhe ke unë, edhe më thua mje parat tashti. Unë do të them, ç'fun kam me ty më saj? Dakor, po t'ja parat, po unë 30 lek do t'jap. Mi pra, po lekët nuk t'i paguan ndërmjetësuesi. Jo, ne jemi facilitues të procesit, nëse t'i japim neve. Bën procesin e ndërlidhjes. Ndërmjetësuesi do thot, do vi edhe do thot, ti zonjë edhe ti zotëri, do bëni një deal që kjo zonja të marri parat? Po. Apo jo? Po. Edhe unë do të them dakord të bëjmë dealin, po unë 30 lek do t'jap. Ama 30 lekshin mund ta marrë sot. Dhe ke 30 vite që se ke marrë se jem procedur, dhe ky 30 lekshin me vetëm po ta investoje, ose po ta përdorje, sot do ishte bërë 300. Do ishte bërë 300. Për këtë këtë drejt. Për këtë këtë drejt, dhe pjesa humorit dhe më thonë ka shumë vend. Jo, nuk është humor. Jo, të kuptoj drejt, dhe më thonë. Të kuptoj drejt për këtë që thua. Unë kam një çështje tani në Ksamil. Është një pronar që ka shumë. Do vazhdojmë pastaj me Ksamilin. Po të them edhe një herë. Shteti është budalla, është idiot, apo është nga ato të super zgjuarit që bën një lëvizje të tillë? Jo, kur e shikon që ju i drejtojeni vetëm shteti ka shumë prioritete. Bie shi, ndodh gjendje emergjence dhe fondi përqendrohet këtu, bie një tërmet. Shteti ecën me prioritete. Vendi drejtohet me ligje. Po. Apo jo? Po. Jo me drejtohet me ligje. Po ka dhe prioritete. Drejtohet me ligje. Me ligje ose me vendimet të Këshillit të Ministrave dhe më thënë në zbatim të këtyre ligjeve. Pra, jemi në këtë fazë që shteti lejoj procesin e pushtimit të tokave me ligj. E lejoj. Sepse njoj procesin e legalizimit. Jo, gjënë para një fakti, thëmë, nuk e lejoj. Pra, bëri një lëvizje të lirë, shko si jam përfaqësuese e shtetit, po thjesht po argumentojmë... Flasim edhe një herë. Të thash që me ligjin e parë të legalizimeve, procesi i vetë deklarimeve duhet kishe përfunduar në qershor të 2006. Është vetë ligjvendësi shteti shqiptar, i cili po me ligj, këta fat të vetë deklarimit e ka shtuar deri në 2028. Ç'pun ka? Do të vish ti si ndërmjetësues që ta mbyllin procesin e legalizimit, nuk e mbyllin partitë politike, sepse e kanë pasur dhe kanë si ambar votash për gjithë ato që kanë qenë pushtet. Boni ju i qik më të zgjuar se ato që ju përdorin, që ju thash, sepse dhe neve për me ligj, edhe neve për me ligj të 10.385-ës. Zgjuarësia në këtë rast ka dy gjëra. Mbrojtja e pronës, atëherë duhet vazhdoj ose me pushk, ose me ligj. Po dhe ne me ligj, ka të shikohet, zoti Vorpsi? Me ligj sot nuk e mbrëm. Pra, është një ligj që ka krijuar... Me pushk nuk bëhet. Jo, ne po i themi zgjidhjet ligjore. Ka krijuar drejtësi apo pa drejtësi ky ligj për ish pronar? Kush? Ligji. Atëherë, unë po ta thash edhe një herë, për procesin e legalizimit besoj se u morën vesh. Fatura pritet jetë 400 miliard, aktualja është 20 miliard, aktualja është 20 miliard, dhe shteti ka paguar 16 miliard. Dhe pasaj del dikush edhe thot që kemi shlyer edhe 30% e vlerës së pa shlyer.
Asnjëri nuk thot, E qartë. sepse pa ligj, ti sot do t'japish, ke dhënë deri sot pa ligj, 70% të vlerës dhe jo 100% vlerës. Dhe sot dele dhe mburresh se jam duke paguar dhe 30% të vlerës. Dhe ajo shifër që thash unë është e saktë. Nëse ato kanë dhënë pa ligje dhe kështu është 70% vlerës, do të thotë që 16 miliardë nuk është 16 miliardë, po shifra ka duhet këtë qenë 23 miliardë. E qartë. Mirë. Sepse ka qenë edhe 7 miliardë të tjera. Ato thonë që kemi dhënë 30%. 1,5 miliardë ka marrë agjensia e Aluiznit legalizimeve për atë 30% që në famshëm që thuhet. Pra borgji vazhdon, asnjëri nuk ka ashtu, por hidhet shashkan publik që kemi bërë namin. Dhe kjo është pjesa më e keqe. Pjesa më e keqe, sepse inkurajohet zaptimi i tokës, dhe nga ana tjetër, ato që e paguajnë dhe që do ta paguajnë të ardhmen, janë pikërisht ato pronarë që shpenzohen për efekt legalizimit. E qartë. Të pronat cilëve është zënë. Mbyllëm këtë pjesë në legalizimeve. Dua të pyes pak zonjën Drita edhe për sa i përket mbivendosjes së pronave, se është një fenomen. Edhe kjo është një, por edhe kur janë shpronsuar pronarët, kanë konflikte dhe me ndarjen midis tyre. Sa problematika ka shkaktuar kjo në regjistër dhe në hartat? Kjo ka ardhur edhe si zbatim i një zhvendosjes të ekzekutimit elektronik, pra të regjistrimit pronave, por dhe gjatë zbatimit dhe nga gabimi njerëzor. Kjo zë gati 30% të gjithë konflikteve, pra mbi vendosjen, sepse mund t'jenë bërë mbi vendosje edhe në, thash, dhe këto dyja mënyrat. Dhe çuditërisht të gjithë qytetarët, si edhe tha edhe zoti Vorpsi, këto i drejtojnë gjithë gjykatës, mirë, po duke ditur proceset e gjata gjyqësore, pra duke ditur shkallët e gjyqësorit, reforma bëri dhe ulljen e numrit të gjyqtarëve, do thotë njerëzit edhe për këtë mbi vendosjen që mund ta, pra nëse e para ishte të shpronsuar ose ish pronar me shtetin, e dyta ka të bëjë me 2 pronar privat. Dhe këto të 2 i drejtojnë po prap gjykatës për zgjidhje shumë të largëta. Gjë trajtojnë juridikisht. Gjë që e kanë vetë zgjidhjen e tyre në dorë, po pikërisht është një zgjidhje ligjore, është ligji 10.385 që zgjidhet me ndërmjetësim. Pra një ndërmjetës, palët nuk shkojnë në gjykat, ose dhe nëse shkojnë në gjykat, gjyqtarët e kanë... Pra flasim edhe për mbivendosjet reale nga gabime njerëzore. Reale, jo idealet, po. E qartë, po them edhe nga gabime njerëzore, por edhe nga gabime... Gjatë regjistrimit, gjatë me fjalë, gabimet kanë ndodhur nga gjë lloj. Dhe jo vetëm që njerëzit shkojnë në gjykat, në kohë kur duhet të shkojnë tek një ndërmjetës, por dhe gjyqtarët në bazë të kodit procedurës civile e kanë detyrim ligjor që të referojnë palët të shkojnë në ndërmjetësim. Gjë që nuk e bëjnë, ose e thojnë në zë. Pra palët duhet i drejtojnë për një zgjidhje shumë të shpejtë një ndërmjetësi, pasi akt marrëveshja që lidhet midis tyre është titull ekzekutiv dhe thash dhe regjistrohet direkt në hipotekë. Pra është dhe ke ligji 2020-ës që akt marrëveshjet nga ndërmjetësit, dhoma kombëtare është një ent publik dhe nga ato ente publike thuhet që regjistrohet direkt. Pra është një zgjidhje thash shumë e shpejtë, është një lloj si shkon tek noteri, si një kontratë notariale, por më shumë se ajo, është dhe si një vendim gjykate, por këtë vendimin e gjykatës duhet ta marrësh pas shumë vitesh. Kështu që unë i drejtohem qytetarëve, po, sigurisht, ne kemi 114 ndërmjetës në gjithë Republikën e Shqipërisë dhe gati 22% të gjithë çështjeve janë çështjet e pronave. Ne sapo kemi hapur dhe një kurs trajnimi për ndërmjetës të ri, për t'i çuar dhe për të patur ndërmjetës dhe në ato qytete ku janë mbyllur gjykatat, pra dhe në ato qytetet Laç, në Tropoj, ku janë mbyllur gjykatat, ose në Tepelen, pra to qytete që s'ka më gjykata, do kenë ndërmjetës për t'ju drejtuar për gjithë llojet, po jo vetëm për çështjen e pronave, po për çështjet familjare, për çështjet e divorcit, për marrëdhëniet e punës, për çështjet penale, për kodin për të mirë, pra aty ku ka konflikte, qytetarët më njëherë duhet bëjnë zgjidhje jashtëgjyqësore. Nëse nuk e arrin, pra ti për 30 ditë shikon që ke ndërmjetësi e arrin ose jo, se ka raste që dhe në ndërmjetësim
gjërat nuk zgjedh. Atëherë mund të shkosh në gjykat dhe jo vetëm kaq, jo vetëm ke zgjidhje të shpejtë, kostot të ulët, po kur e çon gjykat i paguan dhe 1% të vlerës paguan gjykatën. Gjë që në ndërmjetësim nuk ndodh. Pra ke një shkurtim të kosove dhe shkurtim shumë të kohës. Zonja Drita, çfarë ndodh në rastet kur një pronë është pjesërisht e ndërtuar dhe pjesërisht e pandërtuar? Pra titulli i pronësisë. Pikërisht në këto raste, kur bëhet për shembull shitja ose ndarja, nuk bëhet dot ke noteri, sepse nuk ka një numër pasurie dhe një numër kadastral. Në ndërmjetësim kjo ndodh sepse palët vendosin që të bëjnë ndarjen, sigurisht që hynë në negociata, shifet aty gjithmonë edhe prioritetet dhe kjo çështje pastaj shkon dhe regjistrohet në hipotekë ose në kadastër, si mund ta quajnë qytetarët. Për shembull, nëse kemi një tokë informale të paregjistruar, kemi dhe këto, si quajti zoti Vorpsi, të cilët kanë legalizuar shtëpinë, po s'kan legalizuar tokën. Ndodh dhe ky rast, Ndodh dhe ky rast. Ka legalizuar shtëpinë, s'ka legalizuar pronën. Dhe në këto rast, për të zhvilluar gjithë këtë zonë, gjë që nuk bëhet dot tek noteri, sepse marrëveshja që bën apo kontrata që bën noteri bazohet në zonat kadastrale dhe numrin e pasurisë, ndërsa në ndërmjetësim kjo gjë nuk bëhet mbasur dhe nuk bëhet kjo me noteri, po bëhet me ndërmjetësim për të zhvilluar. Në këtë rast kemi qytetarë që kanë të legalizuar vetëm shtëpinë, por jo tokën, midis investitorit që donta dhe ndërmjetësit. Dhe në këtë rast ky është titull ekzekutiv dhe që edhe kjo pastaj shkon dhe ti blokon pronën deri në momentin që merr certifikatën në momentin përfundimtar. Të bëj një... Po, zoti Vorpsi. Domethënë desha të shpjegoj edhe diçka tjetër. Në procesin e legalizimit, sipas vendimit qeverisë, thash edhe një herë, me daljen e vendimit të Këshillit të Ministrave. Pse nuk dalin vendimet e Këshillit të Ministrave? Apo jo? Janë 200.000 leje legalizimi janë dhënë. Pse nuk dalin vendimet e Këshillit të Ministrave për shpronësimin? Pse? Kanë dalë vendimet e Këshillit të Ministrave, jo për 2.000 hektar, po kanë dalë vendimet e Këshillit të Ministrave vetëm për 200 hektar. Sepse vend se është treguar i zgjuar. Me lejen e legalizimit, del vetëm njolla e ndërtesës. Jo toka. Po jo toka, 300 metri. 300 metri do dalin një çik më vonë. Pasi ta përdori dhe për palëzjedhje tjera. Atëherë, zonja e tha. Por unë inkurajoj qytetarë që do zbinë prej tashmë. Nga krau tjetër, de facto shteti ato, i ka bërë pronar të saj sipërfaqe, de jure, nëse bjen një tërmet dhe shëmbët shtëpia, ato si janë pronar të hiqit. Kush tha? Sepse... Jo, kanë lejnë e legalizimit për njollën që ka zënë ndërtesa. Qarë thua ti? Shteti është treguar shumë i kujdesshëm që ato ta përftojnë tokën, po është treguar po aq i kujdesshëm që pronarët mos marrin asgjë. Fiks. Kaq. Dhe shteti sot me ligj nuk e ka detyrim se kur do të bëj pagesën e trullit që ka zënë ndërtimi pa leje për cilën është dhënë leje legalizimit. Nuk e ka me ligj? Jo. Ai mund ta bëj, domethënë, dhënien e kësaj sipërfaqe kur të dojë ai. Edhe kupton që gjithë kjo armat, 400.000 ndërtime shpaleje, janë peng i partive politike dhe i qeverive që janë në pushtet në këtë moment. Sa ish pronar janë, le të themi, me pagesat prapambetura që nuk janë kompensuar për pronat e tyre? Kushta? Për procesin e legalizimit? Jo, për çështjen e kthimit dhe kompensimit. Atëherë vazhdojmë. Atëherë ta mbyllim me kaq legalizimin? Po e mbyllim legalizimin me kaq. Të vazhdojmë tash me pjesën e procesit të kthimit dhe kompensimit pronave? Ju më thatë që ministri i drejtësisë apo jo ka bërë deklarimin që sa familje tha? 13.000. 13.000 familje. E dini sa është ky fond që do shpërndahet për këto? Tha gjë ministri? Sinqerisht. Tha gjë apo s'tha gjë? Jo, nuk e kam lexuar. Nuk e ke lexuar. Pra, nuk e ke dëgjuar që ministri ta ketë thënë, apo jo?
Fondi është 1.5 miliard. Fondi i kompensimit pronarëve, për këtë që tha ministri, është 1.5 miliard lek. Sot jemi në vitin e fundit të afatit kohor që si pas ligjit 133, procesi i kthim kompensimit të pronarëve duhet kishte përfunduar. Sepse afati që kishte 133 që ishte 2016 deri në 2026-2025. Plot 10 vjet. Mbas 10 tashi që jemi në këtë, ministri del edhe jep këtë shifër. 1.5 miliard. E dini se sa është ajo shifër që ka deklaruar vetë Agjencia e Trajtimit Pronës për procesin e kompensimit pronarëve? Apo jo? Ja, nuk e di. Atëherë, për një proces që nuk ka përfunduar akoma, Prandaj ju kanë ftuar ju. për rreth 29.000 vendime, 29.000 vendime, 26 pja, 29.000 vendime, kthim kompensimit pronave, shifra që ka dalë, për 19.987 vendime, është 116 miliard lek. Ndërkohë që ka rreth një 2.800 vendime për cilat akoma nuk ka një vendimarrje, nuk ka një vlerësim financiar nga Agjencia e Trajtimit Pronave. Plus që ka shumë vendime tjera, ka vendime dublikuara rreth 800 e sa, por shifra është minimalja 116 miliard. Ministri dele dhe thot, sot, që do shpërndajmë 1.5 miliard fest. Sa thatë numrin e familjeve? 13.000. Po, nuk e pyetët ministrin se sa është numri i atyre personave që përftojnë? Ministri nuk e tha vetëm për mua këtë gjën, e tha për të gjithë. Me që e tha për të gjithë, atëherë po të bëj një rregullim unë. Po. Numri i subjekteve që kanë përftuar, nuk është 13.000 familje, po janë 3.500 subjekte. 3.500? Po, subjekte. Të cilët kanë përftuar këtë shumë që është 1.5 miliard. E di sa i bjen mesatarisht për çdo subjekt? Po ta bëj unë llogarinë. Unë jam gazetare, nuk 4 milion lek të vjetra. 4.2 milion lek të vjetra. Atëhere, po e vazhdoj logjikën. Ky 116 miliardë, si pas ligjit të famshëm 133, sot do t'ishte i shpërndar. E dini sa lek ka shpërndar për kompensimin e pronarëve shteti shqiptar për gjithë këtë periudhë që bëjmë fjalën e? Vetëm 10 miliard. Nga 116 miliard që është fatura, shteti shqiptar ka shpërndar vetëm 1 miliard. Edhe tash i dele dhe mburret, prandaj thash baba gjyshi me thesin bosh. Vlerësimi i pronës është s'ka buxhet, pse është kjo vështirësi? S'ka lek, s'ka për të pas ndonjëherë lek. S'ka lek apo nuk ka vullnet për t'i shpërndar këtë lek? Atëherë nuk ka lek. E para dhe e dyta nuk ka vullnet. E di pse i ka përmendur këto 3.500 13.000 familje, 3.500 subjektet vetëm për një arsye. Edhe arsye është e thjeshtë. Arsye është e thjeshtë. Sepse me ligj, me vendim të qeverisë, 313 të 2022-shit, të gjithë pronarët, ose të gjithë subjektet, po themi, vlera e cilëve për kompensim është deri 1.5 milion lek të reja, pra rreth 15 milion lek, ato përftojnë kompensim financiar 100%. Dakord? Ndërkohë që të gjithë subjektet tjera, pronarët tjerë, vlera e cilëve për kompensim është më e madhe se 15 milion lek vjetra, i nështrohen një skeme tjetër mbi bazën e një vendimi të qeverisë, këtë që thash 313. 80% shumës do ta marrin kompensim fizik,
kompensim fizik dhe vetëm 20% shumës, po jo më shumë se 100 milion lekë të vjetra, mund të marrin kompensim financiar. Pra mund të marrin lekë. Pra, kjo shifër... Kompensimi fizik ku bëhet? Si llogaritet kompensimi fizik? Se dhe kjo është një çështje për cilën ish pronarët ngrihen po themi një. Pra ku e kanë patur tokën dhe ku ju a kompenson shteti me ç'vlera reale vlerësimi? Të kuptova drejt. Sipas vendimeve të Këshillit të ligjeve në fuqi, procesi i kthim kompensimit pronave ka qenë pak a shumë i kësaj forme. Pronarët kanë depozituar kërkesat e tyre, Komision të kthimit pronave kanë marrë vendim. Atëherë. Një pjesë të pronës ndoshta e kanë kthyer, pjesën tjetër ka thënë do kompensohesh. Pra ka kthim fizik, ka dhe kompensim në para. Dy lloj forma. Atëherë, në 2013, në momentin e po themi, ndërrimit pushteteve, sepse iku Partia Demokratike dhe erdhi Partia Socialiste, u bë publike se sa ishte sipërfaqja e tokës që duhet, sipas vendimeve të Komisionit Kthimit dhe Kompensimit Pronave të ndërmarrë nga ndërvite, nga viti 94 deri në 2013 në atëherë, ishte që shteti shqiptar kishte detyrim për të kompensuar pronarët, por një sipërfaqe toke rreth 7196, po themi 7200 hektar tokë truall, dhe rreth 66.000 hektar tokë bujqësore, pyllë dhe kullot. Kjo ishte detyrimi i shtetit shqiptar për ato vendime që ishin marrë deri atëherë për kompensimin e pronarëve. Këto dy shifra mos i harro. Çfarë ndodhim në 2016 me ndërrimin e pushteteve? Partia Socialiste... Nuk u ndrun 2016. Atëherë, me ndërrimin e pushteteve, me hyrjen e fuqit ligjit 133, ligjit 3, i cili shfuqizoi ligjin e mëparshëm 92-35, që ishte i 2004-s, shteti tha, pronar të dashur, me ligj, që këto metra katrore, të cilat janë për cilat janë shprehur Komisionit të Kthimit dhe Kompensimit Pronave, nuk do jo akthejmë si metra katrore, po do jo akthejmë në vlerë financiare. Mbi bazën e hartës së vlerës të vitit 2016, dhe dalë me vendim të Këshillit të Ministrave. Dhe gjithë kjo luftë nga 2016 deri sot ishte se si metrat katrore shteti shqiptar do i përkthente në vlera financiare. Nga 26.000 vendimet, për rreth 19.000 vendime është kjo shifër që të thashëm. E qartë. Apo jo. Për vendime tjera, shifra do rritet pa tjetër, sepse do bëhet përkthimi i metrave katror me çmimet e 2016-s. Por jemi ke kjo shifër. Dhe përkthimi financiar i atyre dy shifrave, për këtë që është proces i pambyllur, deri sot, është 116 miliard lek. Apo jo. Ligji 133 i 2016-s përcaktonte që pronarët do të kompensoheshin vetëm financiarisht. Apo jo. Me vendim qeverisë, edhe me ligjin 77 të 2022-shit, skema ndryshoi. Do futet prioritar kompensimi fizik. Por, ka shumë pore. Se ka po. Ka shumë pore. Jemi duke shkuar drejt fundit dhe nëse po vazhdojmë kompensimin, vlerësimin e kompensimit me një hartë të vlerës së vitit 2016, ndërkohë që legjislacioni fuqi përcaktonte që vit për vit dhe më thonë të bëj rivlerësimi i pronës, po nuk ka ndodhur sot e kësaj dite. Dhe shteti shqiptar, po themi, ka ruajtur një gjë,
që këto vendime të bëhen titullu ekzekutiv si që janë bërë deri sot. E qartë. Por është një hartë, atëherë të thash, shifra paka shumë e kompensimit financiar të pronarëve. Është shifra e publikuar deri sot 116 miliard, deri sot shteti ka shlyer vetëm 10 miliard dhe me këtë proklamimin e ministrit drejtësisë, atëherë, po dale se nuk ka përfunduar akoma puna. Jemi në fund. Me që jemi në fund, duhet më durosh edhe pak më tepër. Po nuk kemi kohë fizike. Sepse ne po themi për ato vendime për cilët kanë një vlerësim. Mirë, po edhe ju, kur dolën për ligjit e reja, sa i quan gjykat kushtetuese për t'i zhvlerësuar, për që I kam aty, nuk duhet flasë për gjykatën kushtetuese. Nuk duhet flasë. Po desha të them, e ndëruar, që janë të patrajtuara nga shteti shqiptar, edhe kërkesat e pronarëve shqiptar, të depozituara nga pranë Agjencisë Trajtimit Pronave që nga viti i largët 2012, mos e harro këtë, kërkesat e tyre që t'ju ktheheshin ose kompensoj një sipërfaqe toke për rreth 4.100 hektarësh toke truall dhe 144.000 hektarësh toke bujqësore pyllore dhe kullore. Më ke thënë për shumë shifra mbaj mend, po unë nuk jam e sigur që du t'i mbaj mend gjitha, kështu që t'lëm një emision tjetër zoti Vorpsi se ka shumë gjëra për të thënë. Po desha të them që nuk më erdhi mirë kur dëgjova këto dy prononcime, sinqerisht, duke pas parasysh situatën reale në cilën ndodhet procesi. Kur ju thash që në fillim fare që ne nuk kemi filluar akoma, më erdhi keq që e thash, po ishte problem për duhet thënë. Se kur hidhen shifrat të tilla në publik, e dëgjojnë si ato që janë halletxhi në rastin konkret pronarët, e dëgjon dhe publiku i gjerë. E qartë. Zonja Drita, të të mesazh krijon perceptimin. Ndërmjetës të mirë që zgjidhi dhe këto konfliktet, jo vetëm midis jush edhe shtetit, po dhe midis jush që janë tërshëm. Do vi shumë mirë. Unë kisha dhe një ftesë dhe për qytetarët, për ato personat që dëshirojnë të bëhen ndërmjetës, ne me 22 janar fillojmë trajnimin fillestar. E vlerësoj maksimalisht pozicionin e ndërmjetësuesve. Kemi qënë bashkë dhe në emisionet të tjera. Zonja Drita, faleminderit që ishte në studio, do t'jemi sërish bashkë. Është një trajnim një vjeçar dhe licenca merret tek Ministria e Drejtësisë. Faleminderit dhe Zoti Vorpsi, faleminderit shumë. Kemi kaluar të gjitha limitet kohore, do të kemi një tjetër emision, ju premtoj për të folur për prona shumë shpejt. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.